O Rame, prap kishe pyet për mu. Në listë hapur jam, o Ram, me koalicionin Euroatlantik në Tiranë. Po ti më Ram ku je? Ke thonë që të jesh listë hapur. Si ishe? As në Tiranë, as në Shkodër, as në Vlorë, as në Durrës, as në Fier. Ku je fut më Ram? E pike pasha zotin. Ke gjithë shtetin në dispozicion, edhe prap shkon e futesh në listë mbyllur. Apo ke naj frikë? Se frika të bë keq për gjumin. E di ti. E s'mu përgjigje ku i ke shokët. E di atë kongën e unikatilit? Ku të kanë met shokët? Ku i ke më Ram shokët? Ha? Sa bëjnë 77 më Ram? Ha? 313 aty ku ke shokët. Ku i ke më Ram? Ku e ke Lalin? Ku e ke Lir Beqen? Ku e ke Terin? Ku e ke Benin? Amon të më thush. Po Jurgis Çyrben që nuk e zemë me goja si herë. Ha? Si ka mundësi? Kishte bo vota me bandat ndurës për ty, e ti as emri nuk ja zen goj. E më ram që hallesh të kam plakos. Të kuptoj që nuk zë gjumi. Me reqet se fillimi është.